Në një deklaratë për medias nga i sheshi Shqiponia, zëdhënësja Partisë Demokratike Ina Zhupa ka bërë me dije se projekti UNAZ-s së madhe është një nga aferat korruptive më të mëdha të kësaj qeverie. Për të fshehur aferën e vjedhjes 20 milion euro për kilometër në UNAZ-n e madhe, Edi Rama ndjer kryebetonierin dhe mashtruesin e Bashkisë së Tiranës për të shpifur dhe për të thënë të pavërteta për shtyrjen e këtij projekti. Kështu është shprehur në një deklaratë për mediat nga ish-sheshi Shqiponia, zëdhënësja e PD Ina Zhupa. 20 milion euro ishin planifikuar për 1 kilometër të kësaj rruge në mes të qytetit, me një kosto totale 40 milion euro pa të vëshë. Sigurisht që kishin përzjedhur ato që përzjedhin zakonisht, një kompani e regjistruar në parajs fiskale, një kompani që nuk i diej kush ishte pronari, dhe ende sot nuk i diet, një kompani e cila kishte falsifikuar edhe firmën e sekretarit të shtetit të Delawareit për të regjistruar gjoja si ku kishte aktivitet në shtetet e bashkuara të Amerikës. Por, për të fshehur të gjithën këtë, për të fshehur këtë aferë që tashmë e di çdo qytetar i Tiranës, Edi Rama nxjerr kryebetonierin dhe mashtruesin e Bashkisë së Tiranës për të shpifur dhe për të thënë të pavërteta për shtyrjen e këtij projekti, e kësaj afere korruptive që kishte përgatitur qeveria Rama. Si pas saj, projekti UNAZ-s së madhe është një nga aferat korruptive më të mëdha të kësaj qeverie. Kush nga ta që e mbrojtën publikisht nuk janë dënuar, për kundrazi, ata janë promovuar, ata drejtojnë fushatën e Partisë Socialiste në qarqe të ndryshme, në Tiranë, në Vlorë, ish drejtori është bërë nën kryetar i Bashkisë Vlorë, sepse Rilindja ka këtë model të promovoj ata që vjedhin më shumë qytetarët shqiptarë, të promovoj ata që fusin duart në taksat tuaja dhe që ju vjedhin çdo ditë. Por mundohet që të gjithë këtë ta fshehi duke bërë kaseta të gatshme propagande dhe duke ashpërdar televizioneve për t'u hedhur gjithë syve. Mos e harroni, është një nga aferat më të mëdha të kësaj qeverie në ikje.